هي جنة طاب وطاب نعيمها. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، الله استندرشم ندد واجدم اللي جراتن جرزة تترى مراض نهورين بشكين ستقراني نكين أمريم. الله استندرشم تبي كاديد كو ثمسة پري مريكوليفة لجيستاتيفة تقراني چكان آرث dhe prej sistemit apo metodës që ka ardhë shëriati Allahu subhanahu wa ta'ala, thamë që e para ishte edukata individuale. Dhe dhëtë me bot tërbje njerin individualisht, gjdo njerin. Dhe ne cje kam ajo e para cila ishte e cila dhe dhëtë mas pari me pastru zemrën prej shirkut. Pasi që u pastrove se zemrën prej shirkut, atër me mbjell imanin në zemrë. Apo? Të në e trijeta ishte edukata me adhurim, me namazë, me zëqate, me sadaka, dhe tëra ishte e katërta ishte edukimi në përmjes sjeljes. Dhe e pamë se si duhet me qenë në lidhët robë në njëni tjetërit, si të largohen prej veprave të cilët e i binë në coptim e kështu më radhë. E pika e ditë, pasi që njeriu, thamë, nëse edukohet ki njeriu individual, dhe thot imanin e ka, është edukue me adhurim, edhe me sjellje komplet, atëherë del një hap tjetër, cili është ndërtimi i familjes. Se njeriu s'ka mundësi të ndërton një familje të shëndosh kur vetë nuk është i rrullu. Nuk ka mundësi, është vështirë. Për këtë do të shikoni në përendim, janë këtë familje të shpartallume. Për shkak se vetë nuk është i nuk i nështrotë Allah subhanahu wa ta'ala. Të njësaj duket i duket një kafsh, nësë e di, me milion të qenë do këtë kam rinë numri. Dhe do të që i kanë nga për shpia. Me miliarda shpenzojnë vepëcan për macat dhe qenë. Për shak se fëmijët e tyre nuk i kanë. Ka pas rase për shembull kur kanë hinë pas një javë, dy javë, një muaj, kanë gjetë qeni, ja ka ngursit atë që i ka vdek mrenda, apo maca ja ka ngursit, se s'ka pas shka me hangër. Kur kanë orë të ja kanë pru qumë, shti një dytë, dy dytë, tre dytë, katër ditë, të dera, pes ditë, nuk që nuk hapët, tona ka janë lemrun, polici more që një javë, jelëm që ushti, kur kanë i policia ka po maca, ka kongursit, apo qeni, thëtë, se ato familje e shpartalume, pëse se ato vetë individualisht nuk janë ngonë të edukohet. Dështë të pëmje në ajashme në venkareseri në dukën shumë të bukur, a ke po, me frizura, me sandë, me sandë, amë nëse hinë pak në shtëpijat e tyre, tranohë shka ka. Tregon një person që i ka la autolarje në Austri, edhe thot hoqë vinë kërë një vajzë, mi të ke mara, ka kuptan e bukur, e bonshme, eri, kjeri mirë, a kuptan, e tha, ku shumë këshirë mu ma ti të lajtë autolarje, Allah, a kuptan. A tha hoqë se herë kërë i këshirë sa edhim, bojnë ke fitna, tha tu pastru hoqë, tha, tu e këshirë atë kjerin, tu hindë, thot ma pastro krejt kjerin, tha tu pastru, tha hoqë. Kure kam po nënse di ishte në kuvozit, e dini ju mujorët e grave që i venë, qka i ka ndru, ke ndërse di ishte, tha i kishti. Qka mas? E tha ma gërdit i hoqë kure shifësha. Dhe dhëtë paramendo sa të pisaf të thëke hoqë janë. E dhe thëtë nërma në kone, dhe thëtë subhanallah, shikojni, dhe shte jashtë i duket për vetë individualit, nuk është i përgatit, a besimtari,
Edhe besimtarja kujdese në pastërtinë e tyre, ndash publikisht, ndash kur të jenë të vetmuar në shtëpit e tyre apo mrenda katër murnave. Kur të ndërtohet njeriu individualisht, atër dhe ndërtimin e familjes. Ndërtimi familjes është të bëhet bashorti, buri dhe gruaja, thot martesa, dhe edukata e fëmijëve, pastaj respekti i prindve. Kështu është, trekant si që thash. Nëse ne e marrna rrugën e vërtet për ndërtimin e familjes, atëherë ne, Allah e standarshëm, pa tjetër shumë e nevojshme me pa, se me ndërtu një familje, duhet me pas një qa. Pse se, të mishkujt ka epsh, edhe të femrat ka epsh, e ki epshi si të hargjohet, me haram, nuk lejohet, qka? Atëherë Allah subhanahu wa ta'ala e ka bo një qahin që të kesh kontakt me halal, të knaqesh me bashortën të ndë me halal. Subhanallah, kjo është urtësia Allahut subhanahu wa taala. Këtë epsh, këtë fuqi që ti ta harxhosh me halal. Do thot, edhe kesh problem te Allahu subhanahu wa taala, që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasalam, edhe në marrëdhëniet intime kur të kesh me bashortën tënde, ke sadaka. Ka thënë ja Rasulullah, a në këtë punë ke sadaka? Ka thënë po, te këtë punë të kishe bënë haram, çka ka dënim? E thot pasi që ka dënim kash problem. Kjo është urtësia Allahut subhanahu wa taala. Për këtë Allah subhanahu wa ta'ala, për me konë kjo familje ndërtume me zburit dhe gruës, Allah subhanahu wa ta'ala ka pru hake. Ka pru obligime buri që i konë dhe i gruës dhe gruje që i konë dhe i buri. Për këtë Allah subhanahu wa ta'ala thot, وَلَا هُنَّ مِثُلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلِرْرِجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَ. Edhe atyre grave u takon e drejta, si kurse dhe përgjëtësia bashkëtore, kurse të burat, edhe ati u takon një përgjëtësi një shkallë ma e lartë. Për këtë Allah, subhanahu wa ta'ala, ka thonë, ar-rijalu qawwamun 'ala an-nisa, burat janë përgjëtës për gratë. Me ditë gratë, që këta jetë me kuptu të aman, për durbe du t'ja puthin burave në kompë. Vallaj po. Mos më ndojë se qawwamun jato me muskë dhe me grusht ta jenë imun një gratë. Ja, a. Nuk ko kjo, dhe do të burrat janë përgjës ndaj grave, më u kujdes për ta. Ne punu për ta, mi u shqe, mi më nëmbajt, e kështu më ratë, e kështu më ratë. Kjo është mirësi Allah subhanahu wa ta'ala. Për kek haket që janë bas burit dhe gruas, lesë të ndërshëm, janë të qudishme, dhe janë diçka në sendalës dhe mediton, dhe të shosh me të vërtjet, se nëse kujdesën ndaj njoni tjetri, familje më e lumë tër s'ka me pas në ruzin toksor. S'ka mundësi, as njëherë. Për këtë hakët Allah së të ndërshëm, që i ka burin dhe i gruës të vetë, dhe i bashortës të vetë, janë Allah së të ndërshëm hake që ndahën materiale. Hakë që kanë dhe i gruës të vetë materialisht. Aju materialisht Allah së të ndërshëm, është mehri, dhe të që jebë në dytën e martesës, kur bëdë një qa, është shpenzimi që shpenzon për gruën për zdo ditë, dhe veshmbathja, dhe është vendbanimi ku banon, tja sigurisht gruas. Jep mehrin, pastaj ti financon për ta, dhe pastaj ajo që të ketë një banies apo një shpi ku ajo të jetojmë to. Kjo e në qështjet haket materialisht. Kurse haket jo materiale, materialisht, që ka të bojnë ajo me drejtësi, që është mrenda, ti sa je drejt me zgrave tuja, o ne ka një e kemi, për që të dhvojnë me zgruës, o më kërblasë kjo është një farës, kjo që martot një riu, por nëse mërë një, 2, 3, 4, njën ka të mata që jo, në zga bo, du të me shlu njënën për me mërë tjetërën, për ndryshë zbanë, haram, slejohët. E, do të thot, këtu është, do të thot në flasën, që të shkina ka një, po do shtë dikush i ka 2 e dikush 3, a më nësër Allah ta mundësoni merë 2 e 3, du të i dish, do të që ti jesh i drejt me zgrave tuja, këshu pe thamë, tërthorazi. Ke një, dy, apo tri, të jesh i drejt me zgrave tuja. Kja do të mësë që bësh zulum asë njënës prej tyna. Dhe të sjellësh e dita, mu sjellë mirë me ta. Dhe e treta është, mësë që bësh dëmë asë njënës prej grave. Mësë që bësh zulum. Mësë ta dëmëtojsh. Dëmëtimi nuk do të vesh me grusht. Për edhe me fjallë. Një fjallë ofenduese. Ka mundësi të jathu gruës një fjallë që ajo është razi qëllim i ronë bajkuak. Dhe gratë janë shumë ndishme. Në beqartë se dina, kuptonë, po i shala më të sojnë. Gratë janë ndishme, o lesë të ndërshëm.
mos i shikojnë ato filmat dhe ato takimet në për kafe, në rrugës, ato janë sende të cilat përkosisht janë ato fjalë për gdhelse. Kurse të gratë ndikon shumë, shumë, dhe thotë fjalë ofenduese. Komë që i athu një fjalë, ajo me mujë se harron. Me mujë se harron, përket, kujdes dhe thotë, edhe nëse i dhrohësh, të nëtonë e fjalë të hajri thuja. Thuja, Allah i të zaftë, Allah i të këthet kamara, Allah i në përmësav djendjen, Allah i të faltë, mos i thuj ti qështu, ti e qështu, po plët gra ka të më të mira se tuj, po ka plët më të zaifta se ti, po ka plët më të shnuashta se ti, po ka plët më të menqme se ti, unë kur duhe marë tjetërën, unë kur duhe bëjket, kur duhe, e tërmën, shpirt nishtë atë gruhe. Do thot nuk kërcnohet gruja e marë ditën. Do thot nuk është burnimi ju kërcnu gruja se marë ditën, se e merë, ty që ka dertë, a këtan, ama nuk është burni. Burnia është i me e pru gruën me thonë mere ditën. A, o në zore kina. Dhe thotë, burnia është me e pru gruën në gjendje që aja me thonë, o burën të gjoj ditën. E më kjo zore është. Shumë zore, shumë është të vështirë. E para, Allah, së të ndërshëm, është të material është mehri. Mehri është një hak, një para, e cila në kur të botë qështja një qajtë, cektot mehri. Është një hak, është një vajgjip e cila i takon gruës. Do të që prej anës së burit i ipët gruës, atë sa pajtohët do të bashortja e ti. Kjo është të lësë të ndërshëm që këtë meher duhet t'ja jape gjdo besimtar, gjdo musliman bashortës së vetë. E dita është me financue bashortën tënde. Jënë pajtu gjithë ulemon të dini të Allahu subhanahu wa ta'ala. Së është vajgjip, është obligim, shpenzimi ndaj grave të cilat i keti. Dhe thot, gra, co ki njën, 2-3, dhe thot, e kje vajgjip, e kje obligim, që ti të shpenzojsh ndaj tyre. Urcija e kësaj që ka bo obligim Allah subhanahu wa ta'ala, që ti të financojsh për ta, për shkak se ajo është vetmu dhe ka ndojt jetën për ti. Dhe thot, ajo vetmuhet, rinë në shtëpi, ajo është bashortja jote, ajo është që të ruan e vladin tante, ajo është që kujdeset për pasurin tante, ajo është që kujdeset për edukatën e fëmijëve tuj. Për këtë arsye, Allah së të ndërshëm, ajo nuk dërë palen e burit për shpjesë së vetë. Për këtë arsye, ajo duhet të financohet dhe të mirëmbahet ajo bashorte. Kur thojnë atë financohet, është qëllimi këto fukahat që kanë folu lemat, dinit Allah subhanahu wa ta'ala, që afron bashortës së vetë gjithë ajo që ka nevoj për ushqim. Apo në vendin që, jo në përmartoj grunë, ku të mba, valaj, dy natë të babajat, një natë në hotel, një natë në kerë, një natë në park, kjo nuk është... Vala, po duho që me bo një qahin, me martu gruën, po a kje banjes, vala, s'kam banjes. A kje një dhomë, vala s'kam. A kje nëjse t'jo s'kam, po të bona të në inshallah, në bastat të dvetve, boj diqka dhe e mari. Dhe thot, ja veç dashni, do me qumë me halala. Dashni, halal. Kje në kështë regull. Dhe të prej obligime vështë që ti duhet me pas, ku ta qëshat grue. Dhe të një dhomë nëse e ka. Një dhomë nëse e kje, kje mundë si të mbash atë jetë grunë? Baje, a mund ty, mu shëtit dy natë të baba, një natë të kushrini, një natë atje, po ku kime qua të grue? Kjo nuk është e drejtë, o lesë të ndërshëm. Përget e ke obligim për atë grue. Edhe nësa jo gruja, pre e ke obligim me financu për ta, mu kujtis për ta, edhe nëse është pasanike. Po shumë lalajt ta që nëjë në ufse. Ja, kalon nëjë të rëshikimi baba, dvjen me kërë, dvjen me banjes, dvjen me ketë mirat Allahut. Dhe ka mundësia e ka rogë për babës, ja ka bo një rogë që t'i shkoje, e kuton, që dëgjova për një anin, valla shumë më mërthë mirë. Tha, hoqë, tha, për një përpërsan, tha, ja ka bo, tha, edhe motrës, e ka shtije në firmë, do të në punën e veç ka bënë, i shkon rogë a motrës edhe pëse rritë e shpija. U gëzova shumë. Tha, shëlhamdëllak, kjo është një mirësi. Dë thot, i ka bo rogë motrës, e me rogën mujë për muje, dë thot, kujdesit për motrën e vetë. Edhe pse është kjo kujdesës ti prapë e kje vajgjimeve, edhe pse ka pare ti e kje, blisë obligimi jatë është, se gruja jatë është. Edhe pse ajo të ndimon kjo, si dhe moshë sot këti këshiri nusët cila ka pare, cila pi babës vajnë me pare, ma shpejt ma kolaj që tjetoj, më spunoj, më slodat.
Në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allah e ndershëm, që ka ardhur Hind bint Utba, ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe është ankuar për burrin e vet Ebu Sufjanin se u kon i shtrëngum pak në dorë. I shtrëngum, s'ka dhonë kollaj pare gruas fëmijëve. I shtrëngum dorë. Pastaj ka vet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ja Rasullullah ka thonë, "O kupton, s'po na dal, s'po shpën zon marr? I dhe më të parja." Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, "Hudhi ma yakfiki, merr sa të mjaftojnë prej burrit, edhe për fëmin tuaj." Jo më shlu dorën, më mbledh këtë çka ka. Çel koletrën këtë më rrallap, hajt shkoj. Ja. Por shumë sa të kenë nevojë, do thot, "Pse?" Sa ai nuk ka financuar sa duhet. Do për këtë arsye ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "E kanë vet alejot me marr prej kuletrës apo prej pasurisë së burrit pa e ditë burri." Si të të kopratës, si mos shpenzoj e eqë, banë që sa kje nevoj jo me e të prue. Për këtë arsi, Allah, së të ndërshëm e dyta ashtë, që thamë që nuk ka të boj me pasuri, ashtë drejtësia mes grave. Sa do gra që të kesh, duhet të jesh i drejt me ta. Minë bëqje, veshë mbathje, në kujdisi e kështë më rrath. Andashni, është diqka qëjtër. Për këtë pinga meri, sallallar, sallam, ka të në zatë, mos mazë për të madhe natë që së pësedoj. Se dashnia në zemër këtu, dhe njën një donë ma shumë, dhe njën një ma pak, smush, mi dash këtë barabartë. E për këtë ka thonë zëtë, mësë ma zë për ma partë se posedoj, dhe se nuk o dorën teme, a më në përshemulli kam 50 euro, vala, kësoj matres, një 40, kësoj qitrës një 10, ja, kësoj një fëstën ma original, marë kësoj një bibit pazarit, ja. Do thot, e merë do thot i drejtje, ke 50-25 asaj, 25 kësaj, 2 kilë muala kësaj, 2 kilë muala asaj. Do thot, i drejtë të jesh. Anë qështin e dashnis, ajo këtë dishka tjetër është, e ka të bëjë me zemër. Aman, do të jesh i drejtë. Pastaj është sjellja e mirë që të sjellësh mirë, me morali i mirë të jetë me gratë, se Allah subhanahu wa ta'ala ka thonë, wa ashiru hunna, bilma'ruf. A wa ashiruhunna bilma'ruf. Dhe sillnu me to mirë, jetoni çonja me to mirë. Dhe shifna sillën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam çka ka pasur me bashortët e veta. Pri hakeve që ti duhet të sillësh mirë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Allah e ndershëm që na tregon Aisha radhiyallahu anha. Na tregon se thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte i cili edhe kur ishte agjërues e ka përshëndet Aishën radhiyallahu anha. Ka përshëndet, am kuptuat? Ha? E ka përshëndet. Përshëndetit dijen tash, hodan, që do thot, e ka përshëndet sallallahu alaihi wasallam. Aishën duke qenë agjërues. Duke qenë agjërues. Aishën radhiyallahu anha tregon thot, wa kuntu aghtasil ana wa nabi sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahid min al-janaba. Thot, unë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishim që u lajshim me një enë prej gjunubllokit. Rawal Bukhari edhe Muslim. Do të kjo tregon sjelljen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me gratë e veta. Sallallahu alaihi wasallam. Do thot, nëse ndalesh dhe i shikojnë të tjerat, jo musliman, po edhe dysa prej muslimanëve që janë diku prej të tjerëve jo muslimanëve, do thot, i paraqesin muslimanët që janë tegër me gratë e tyre. Nuk janë të sjellshëm me gratë e tyre. Tërisa na pretendojnë ata se ato duan me na mësojnë neve si të sjellna me gratë. Nuk mund ato të na mësojnë vëllezër të ndeshë ne si të sjellna me gratë. Për shkak se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na tregon që Aisha radhiyallahu anha tregon se është lajt me një enë me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. A nuk është një kjo një jetë romantike? A nuk është kjo një jetë që të aludon dhe të regon se sa afro konë për nga meri sallallahu alaihi wasallam me bashortën e ti? Lezer, a nuk është kjo që aludon që dashni ka pas për nga meri sallallahu alaihi wasallam ndaj bashortës e vetë? Shikojnë jo lezë të ndërshëm. Dhe thot me një kurit, apo me një banjo, apo me një gjakuzi, apo thuj që ka ti thuash. Dhe thot për kësaj të regon se ti mu ishte pastrosh dhe të lash me bashortën në me një vetë. Pastaj sot do ndalen dhe të na kallëzojnë neve si do të mos jellë me gratë të tona. Ja Allah, kur gratë tyre ja kanë vënë homat dhe kanë lavrue, po, kanë lavrue në Evropë grave, ja kanë qitë homat, ja ka lavrue orën, kanë bjellë kompira, ai pastaj vjen të më kallëzojnë mua si do të sjellna ne me gratë tona. A pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar vëllezër shumë herët se si besimtari duhet të sjellet me bashortën e vet.
Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Allah s'ndajë të tregon Aisha radhiyallahu anha, thot kur ishte në itikaf sallallahu alaihi wasallam, në itikaf ka pejgamber sallallahu alaihi wasallam, dini dhomat të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë lidhet me xhaminë e pejgamberit Allahut. Thot e nxerrke kokën sallallahu alaihi wasallam, dhe ai duke qenë në itikaf, thot dhe pastroi ke pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Shikoni Allah s'ndajshëm. Si u kon sallallahu alaihi wasallam. Të risa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas njëna prej grave të vete, ka qajtë, ja ka fshi lotët pejgamberi alaihi salatu wasallam. Ja ka fshi lotët bashortës së vet. Kurse në ha, çka kije, çka xhet, ku ku na vjen të krijë la haula wala quwata illa billah. Do të paramendojni çfarë dalli, do thot, nëse un gaboj, nuk është Islami im. Që ai që gabon, ai është shumë i pastër Islamin. Po thua un jam ai që gaboj. Ma akuzo mua, mos ma akuzoj Islamin. Se shikoj Islami si na tregon neve se si duhet mos sjell. Kjo është Allah të ndërshëm edukata e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Po ashtu mos më bë dëm asnjëonos, për shkak se priparimeve të dinit Allah subhanahu wa taala është mos më bë zullum dhe padrejti askujt, mos flasna për gratë, Allah të ndërshëm. Po ashtu nuk lejohet që më imshu gruas që më dëmto. Të shqiptarët të keni vao dhe humorët i kanë qita këtonë me re gruën me sakatu me e thëjë, la ila ila la, gruën me re. Ashtë ndalushme në islam që mi mshu gruës milion shenjë, me dëmtu gruën. Pas të pashallon, ti ja thënë krahin, a ja thënë kryen gruës, a ja thënë kama, apo ja thënë brindë. Pashallon, bila e lejkë, për i bejnë allonë subhanët ala. Me qërë vullneti pas të dëbishme një spallë në me to? Ha? Apo me qërë vullneti dëshkysh dë flenjsh? E dhe thot hoqë unë s'kam s'pall, në anë një troset. Anë më një kauq, hajde. Ha, me shërë vullneti i kem shue, këtë dëmtue. Dhe pashtaj, që shkem më afru të gruja? Allah, veç pak me ndolë me meditu në të sende, që pse për nga meri sallallahu alaihi wasallam në ka ndalu. Allah, në falë. Për këtë Allah, së ndërshëm që duhet besimtarit të kujdesit. Hakët i cilat i ka gruja, ndaj burit të ti, ndaj burit të saj, është Allah të ndërshëm që aje e ka vajgjip me respektu burin e vetë. E ka vajgjip. Gruja e ka obligim që të respekton burin e saj. Pa tjetër. Pa tjetër e ka fars. Dhe risa Allah të ndërshëm është një hadithi që ka ardhë nga Ebu Hurejra radiallahu anhu, thotë se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shikonja, nëse bashorti e vet, burri, e thirr gruan e vet që të ketë kontakt apo marrëdhënie intime dhe ajo refuzon. Dhe ajo refuzon. Thot ajo dhe ai hidhrohet burri i saj, thot atë e mallkojnë me laqet e Allahut deri në mëngjes. Kanë zërë hadithin Bukhari dhe Muslim. Hadithi vërtet. Subhanallah. Kjo është Allah së ndërsham, për amendoni qëfar krimi bon ajo nëse rëfëson burin e vetë, normal. Nëse nuk o me menstruacionet, nëse nuk o në një fasit pas lindjes, nëse nuk është duke agjeruar farzin. Që ka në të njën farzin Ramazan, kjo, në Ramazan si lejot me ju përgjeqë. Kurse është na file, ka të drejt të aprishin a filjen. Apo, është e smur, që s'ka mundësime pa mu afruhe. Ama më përndryshe, aja refuzan. Dhe thotë, me lekt e malkojnë të i risat pajtohet buri. Shikoni Allah së të nërshë. Dhe të ka vajgjip që ti përgjegjet burit të vetë. E dyta është, prej hakeve që gruja ka ndaj burit të saj, është që zgudzon ajo të lane të hinje dikush në shtëpines e burit të vetë, nëse buri refuzan. Për shembull, buri i thot filan fisi, filan familja, zgudzojnë me një shtëpi. Dhe mos prezencën e burit është në punë, apo ka shku dikont, ajo e fut atë njeri në shtëpi. Atë familjes, po më parasysh, mos na shkojmë ndja për keq, për sharr. S'don marrë filan fisi me hin shtëpinë e tij, ose filan njeri. Zgudzon. Nuk lejohet. Përndryshe ka thi urdhrat e Allahut subhanahu wa taala. Përkat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ka transmetuar që transmeton nga Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, thotë që nuk i lejohet një famrës që ta agjeron nëse burri i saj, do thotë nafile, nëse burri i saj është prezant.
nëse është nafile, të hanët të indeshëm, apo një ditë një po një ditë jo, dhe thotë nuk lejohet, për thotë nëse o buri prazant. Pse, se ndoshta buri saj ka nevoj për ta. Dhe thotë, dhe mos të lejoje, në shtëpinë e ti të hinje pa lejen e burit. Kërkan. Për këtë se lejfi, o lësë të ndërshëm, i kanë pas vajzët dhe të dukume. Kur jenë martu, i ka thonë buri të vetë, ka thonë buri jem, mi të rego bat të abihatët tuja se unë nuk t'i njofë. Unë jo me hujë sonë dhe këtu. Dhe më trego cilin fis ke dëshirë të hi në shtëpien të ande dhe cili fis ti nuk dëshiron të shkelje pragin të andë. Që ta di ku t'ja hapi derën edhe ku mës t'ja hapi derën. Shikoj një lëstë ndërshëm. Kështu janë kongrat ma herët. Po ashtu prej hakeve që është nuk guzon të dale prej shpijes pa lejen e burrit. Duhet ta vese burrin e vetë, do thotë kur dale prej shpije, apo nëse donë me shku dikund, duhet ta dije burri pa tjetër Allah së të ndërshëm, dhe lejohet që të edukohet gruja Allah së të ndërshëm, ka format edukimit, ose largimi prej dyshekit, ose këshila, ose, do thotë jo mimshu e mjathë i kocint. A këptan? Kështu që këto janë haket që duhet me i pas bashkëshortja. Nëse këto i bëjnë këto haket, normal të shkurt ne, nëse i, si cili kujdes ndaj njëni tjetërit, mendoj që është formue një fillim i ndërtimit të shoqërisë, familjes. Këto kur të jenë këto, pastaj këtyre dyra Allah jep e vlat. Edhe kje vlat, ndërtimi i dytë i familjes është si duhet edukohet. Edukojnë të jasë zakonshëm. E këto fëmi që t'i jepë Allah subhanahu wa ta'ala, ti ke hak ndaj tyre. Ke hak ndaj tyre. Hak i parë, i fëmijës tanë që cili ashtë, do thot pas si të lindet, do thot që ti të kujdesesh për to dhe t'ja vesh një emën të mirë. Emër të mirë. Emërët më dashër të Allah jenë Abdullah dhe Abdurrahman. Për shkak se emëni lunë rol në jetën e njeri jutë. Emëni ndikonë. Shumë të shkonë dhe ven, emën, Allahi, në arruj, të këptan, të quditëshëm, a këtonë, pas të e hojë, që ka të bajnë. Që ka të bajnë ishë. Të risa për nga meri, sallallahu alesim, ju ka dhonë për djetësi, për parësi njerëzive të cilët i kanë pas emënat e bukur. Ka thonë për nga meri, sallallahu alesim, njën që në muata, imam Maliku, që është hadithi, ka thonë, që ofil një njerit, ka thonë, që mjele, devën. Aj, tamë ka thonë për nga meri, që ki emën, ka thonë, sahar, shkam, gur, ka thonë, ullu. Ka thonë atë tjetërit, që ti, ka thonë që ke emrin ti? Ka thonë në kam harpë, luftë, ka thonë ullu. Ka thonë tretit, ka thonë ty që po të emrin? Ka thonë në kam morra, morre i idhët. Ka thonë ullu, ka thonë katërit, ka thonë që ke emrin? Ka thonë një ish, ish që jeton, njëtë, që ka jetë, ka thonë që mjëllet i devën. Shikoni, ka ndikua vlesë të ndërshëm emrati, ka thonë për parësi, për nga mirë i sallallahu alaihi wasallam, kjo e para që me azif, mjës tonë, kemi prehakot emrin e bukur. Pastaj është prej hakeve që kanë ndaj fëmijës tonë, është që me prej hakeve që ka baba prindrit, me i dhonë xhin fëmijës. Allahu subhanahu wa taala thot: "Wal walidatu yurdi'na auladahunna", dhe nonat leti japin xhin fëmijëve të tyre, hauleni kamilein, dy vite të plota. Nëse do me vazhdo mirë, nëse do me ndalë, ndalë. Për këtë arsye, njeriu duhet të ketë kujdes këtë. A sot për fat keq, fëmijës, mësë me prish trupin, mësë me prish më gjumin, ta pëshishën Allah. Shko bleja se tombëllë, Allah lem pika, e abja gjithë natën fëmijës. Thotë kjo, ani nëse është smunë, nëse nuk ka qumët, aje këtë ka dyshka tjetër. A më duke pas mundësi, dhe me ndalë prej gjinit, kjo është makat, nuk lejohet. Edhe nëse ka smuje, ose smundët, ose s'ka qumësht, atëherë duhet kanë folu lemon, duhet me zgjedhë, atë që jep gjinë fëmijës. Kush është? Për këtë kanë thonë që më smidhon gjinë fëmijës tantë një jo besimtare. Më smidhon gjinë një grue prishur. Më smidhon një grue që mentalisht nuk o mirë gjinë fëmijës tantë. Më smidhon një grue cila s'ka sjellje të mirë fëmijës tantë. Pse thotë se krejt këto janë që do të ndikojnë të truni dhe të gjaku i fëmijës tantë? Dhe thot që me e zgjith edhe këtë, shikojni si e ka re islami çështjen e hakit të fëmijës se si duhet me kanë. Pas du prej hakuve që i kina ndaj fëmijës tonë, ashtë që të kujdesmi të jobë në asilje të mirë fëmijëve, për shak se djali e pason babën, a dhe vajza e pason nonën. E ke po, babës si të që të më do të bënë si baba e, vajzës si më zimë në si nëna emi. Pse? Se ajo lakmon të nonës, ajo me ndonë që nona e saj është me mira dhe me silësron dhe me e bukra, po ashtu edhe fëmija. E ti nëse bënë sielje të këqia, a i dëndikohet edhe fëmija.
Da sjellësh keq me burrin, dash sjellët me gruan, keq ato fëmijët janë që regjistrojnë o vëllezër të ndershëm. Çish do me kon ti çish do me kon urnak model i mirë, ku i thuaj fëmijës tan më gabosh me rrin, aty vetë rrin. Fjalë e keqe, vepër e keqe, a fjala e bukur e mirë. S'lejohet. Allah thotë, "A ta'murun an-nase bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab?" A ju urdhëroni njërin në të mirë dhe harroni veten e juve dhe ju lexoni librin e Allahut, afala taqilun, a sjeni të kuptu? Zguxon. Duhet patjetër që ti nështrosh urdhrit Allahut subhanahu wa taala. Për këtë shumë është në rëndësi Allahs të ndershëm që të shohim fëmin ton prej nesh mirë. Për shembull, thonë mos biduan se ta shkurtoj gjuhën, ai vet i pi ndez një na tjetrën. Ai patjetër ka më dhon, thotë atë se Allahu më kisën vikat, pi. Ti jani se më pije. Për shembull, thonë, "Këshill me baban." Si ka i e me këshirë televizor, a i si qëtërinjet veç i këshirë ato culake që i dalën ati. A kuptan? Eze, mshil njësit, hajte vë një të ne, qa mshil njësit, e të ka pati, a kuptan? E të në dhaj ka me shku të në, e dhaj të të flenjë, shos të të shkushma e të gërkuje që ato që i ka papo, a njërë sa të qëllojën ta. Kja është krim, kja është dhe të që i fëmijën tanë ti e prish, ti nuk e edukon ashtu si duhet. Pre hakët është se fëmija si të bën 7 vjet duhet që ti ta urdhërsh në namaz. Ka një shuplak jam shon. Jo krijes dhe veshin më. Do thot, mëson ka një shuplak, vet që ai, do thot të nisë të fillojë namaz ta kujtë dhe i ndan në dyshek vajzën për gjem vet, do thot i ndan secilin në dyshek në vjet, në veti. Për hakët që i ka baba ndaj fëmijës, t'i mësoj diturinë e dobishme. Se dituria ndon dy pjesë, dituria e dobishme dhe dituria e dëmshme. Dituria e dobishme ollë sa ndershëm është ajo dituri e cila e bën djalin tënd që të bëhet i devotshëm dhe të kafë të frikë Allahun subhanahu wa taala. Dituria e dobishme është e cila e bën të riun që të ketë frikë Allahun subhanahu wa taala dhe e bën adhurues ndaj Allahut subhanahu wa taala. Do thot, për këtë arsye duhet të shohësh dituria e cila i bie dobi, nuk ndon na këtu se kjo një temë e xhan, cilë dituri sa a kupton, a ka dituri të dëmshme, çish ka, ka plot dituri të dëmshme, një prej tyre është sihri. E dyta o filozofia, se çka duhet filozofia? Për shembull, si jam ke njëri, ka thon Sheikh Zaman Temi, ka thon i mençmi s'ka nevojë budalla se merr vesh çka duhet. I mençmi s'ka nevojë filozofi. Budalla se merr vesh, atë çka duhet, se më mësu. Për këtë njëri kishu djalin edhe ai kishi zgjedh fakultetin e filozofisë. Edhe shkon atje, edhe kur kthehet prej qytetit në katun atje, nona fill hall djalit ja pran një gjel të madh, a? Djelin e matë, ja prejtë, edhe urizin, mitë disurizit, edhe i thëtë nona, buj nona, nona, nona. Thëtë, babë, kjo është edhe teoria, tonë, ketonë, edhe fillon, baba, e këshire, moro, gjallë, kam qënë fakultet, baba. Ato, nona, babë, këtu janë dy gjeli asent, o, ba, nona, o, lëqke nonës. Një djelë, nona, kam pasat, matë madhin e kam prej, jo, këtu janë dy, po, ju së gjëni, teoria është tu, teoria është tu. E këshirë baba, dhëtë kisë, kona, si të ka krenë në temësin, dhëtë baba, haje qatë djelë që e shenë, edhe ona ke që e kina preje. A këtan, haje taj që e qatë djelë që e ke pa, a këtan. E dhe thot kja është, dhe thot Allah së të ndërshëm që s'ka nevoj. A i tjetër njën shka njën filozofi dhe kur vjenë së dhe të babë juve ju duke që jam këtu, së unë jam larë, ka ti e keton, filozofi, o biri babës të jenë shpije me babë me nonë, jo ato një keton e shetot zërskona mi, si të janë zë një flakareshtë fort, thot o babë ndoqë, jo me babën thot jenë atë qytetin, si e këtu. Të ka dëshmi a bomë praktikë që më sonë filozofa, se ende që s'ka nevoj. E dhe thot, pri hakeve, për këtë ka thonë pejgamberi sallallahu o Zot, kërkonu më mbrojtjet e ti prej diturisë që nuk sjell dobi. Nuk është rastisht këtë hadith që ka thonë, këtë dua që ka bërë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Prej hakeve që kanë ndaj fëmijëve ton, t'ia mbjellna fëmijëve ton bindjen në veten e vet. Që mi thonë, ti e fuqishëm, ti mush më bo profesor, ti mush më bo pilot, ti mush më bo doktor, ti mush më bo kështu, ti mush më bo inxhiner, ti mush më bo kështu. Ja, ja, piti s'ka sent, ja, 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 ja. Ti, jo, pitasha, i shijesh. A i thotë, në bëqë zbonë arsen, thotë, a dhe pe i lau krejta, këtanë. Jo, thotë, së mësoj, mësën ti, vesh duhet pak ka. Nëse së në mësojsh për 2 orë, për 3 orë, sa glo me mësën. Do duhet të bindi shmijën tanë, se a i është i javë për shdo sen. Do të alon shmijën tanë që a i të foli fjallën e vetë. Shuj se ti zdi, shuj se ti nuk prekë, shuj se ti e qashtu, shuj se ti e glupë, më falin këto shprejt, për këto realitet, ti e qashtu, a i fëmija të na i hëtumë, zdi ka të shkoje. Nuk i len fëmijës që a i të kete të lirën të shprejrët vetë, të mendoje, të bëje diçka vetë, që a i kur të e bëje vetë dhe të bjerë këshorë, babi, a i kete li kure kam bo, baba, une. A i thot atër kur gjosë pas kam bo. A dhe le krejti, ja, mashallah, ku të shkoj, prej ku e more këtë ide, si të lindi këtë ide, i e bëvullnet fëmijës tante.
Edhe nëse ngatrohet zgatet i dorën ndimoja. Ndimoja. Teresa tregon njëri i vëllezërit ndeshën ka pas temën e doktoraturës. Ka shku te një hoxh i madh. Thotë, "Mu konsultue." Edhe tu e vet ki për dos mesele, tha fëmia vet lujke me një loj. Ki hoxh i madh shumë. A ki doktoraturën para menda? Edhe ki tu e vet diçka asion te fole e leket që duke përgatitur temën e doktoraturës, shkon fëmijës vet ja drejton lojën, se u ka ngatruar fëmia, se nikara në fije ç'i bëhet kjo loj dhe u kthie. Kur u kthie, tha mbet bagi hatri, e di, qysh me mlon mu? Pe fëmija, me shku lojnë në kjo në. E ka parashtru këtë pitjën pas një kohë, e ka thonë, e diçka, që ta kuptoje fëmija që une, edhe pse boj me ti mohabet, unë jam gjendje gati shmërije për ti, me të ndibu babën kur t'jesh në rezik. E njën të nkot ta kuptoje që une, nëse gabon, unë jam këtu më të për cjeli. Që ta kete bindjen djali, asë po vajza, që babën e ko kratë djath, për shdo se më dhe nanën. Shikoni vëllej së ndërshëm, që ishë bot edukata. Ne e ke po edhe kur ta thënë diçka, apo kur ta rëzën në i sen. Allah jara, para musafirve, Allah i na falt. Në ndodhë dhe në jeve, këpëton. Ne për filozat që shduhet në konë, është e ndodhë. E këpëton, subhanallah, nuk banë, duhet të lënë shmien që ajtë të kete aftësit e veta, që të kete të jepi mendimin e vetë. Pasu prej hakeve që ka e kina ndaj fëmijëve tuan, është që mos të lënë me shoqëri të keqe. Për shkak se shoqëria keqe është që ta prish fëmijën tënd. Dhe kur ta shoh fëmijën tënd, Allahu na rujt, është bënë prej më të këqive dhe çuditesh edhe ti dhe pastaj e sheh që s'ka mundësi ta përmesosh atë. Mos e lë fëmijën tënd të rije të shoqërohet. Nëse e sheh që e ka ulë me një ngelafsh në shkollë, shko te mësuesi, te mësuesja ndroja vendin. Nëse ka zgjedh bankat më të fundta, qitet te bankat e para. Që të jetë aktiv me mësuesin dhe mësuesen. Për shkak se që të jetë më i gjallë fëmia, që të mëson më shumë. Ndroja shoqërinë nëse e varrin. Për shkak se kam u ndikuar edhe fëmia jo. Kemë lënë mbrapa fëmijën tan. Po ashtu s'duhet me lën fëmijën që ta humbi kohën kot. Sidomos tash që kina teknologji, iPad, Samsung, kujt Android, televizor, satelit, krejt. Kto janë që janë të na humb fëmijëve tuan shumë. Shumë kohën të humb fëmijëve. Lojë e re çka del ato pe din. Po din ta punojnë. Kur ti shon shkollë janë viran. Me dysh, me tresh, me nxitë se kalojnë. Pse shumicën e kohës shkon loj? A nes duhet t'ja lojnë fëmijëve tonë loja për shkak se vitët shkojnë rritën, pastaj jesën mbrapa me dituri. Nuk din. Dalën të dopt. Për këtë Allah subhanahu wa taala fa hasibtu anna khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. A mendohet ju që ne ju krimi ju kemi krijuar kot dhe pastaj te ne nuk ktheheni? Dhe e fundta është prej hakut që e kena ndaj fëmijëve tonë. Nuk duhet ne t'i obligojmë dysa sende që ati si shkon përdore. Ndash në pun, ndash studim, ndash di shka tjetër. Por shemë laj ka meksi, ti ja, me babën kam qef, majstor të mbash. Shko në bob, doktor du. Une si tham, si dhe kur dëshkojmë pas njëve, këtë njëshe. Së zdojnë, me zorë se ne banjsh. A i thot jo, valla për doktor se bi, unë me pa gjakin. Je pa tjetër se ne, shqiptar kina nevojt, mjek, morë si shkon mara. Si shkon, këj ka qef pilot, qoj për pilot, o vla. Këj ka qef mjek, qoj për mjek, mundësoja. A qëtëri ka qef inxiner, për inxiner. Se nëse ti e obligon fëmijën të në tjetësin, nuk e ka qef, nuk e jep mundin atë këtë energjineve që e ka, fuqin. Se jep, se ajde e bojë atë punë, diçka, për hatër babës, për hatër dajës, për hatër kushtrinit, veç me e bojë, se nuk e banë me vullnet. A diçka do të thote me e bo punën me vullnet? Ti ke me bojë superior. Me vullnet kur ta bësh. Se ndalesh e bën diçka, del pi karshi, ja, shkon e ndron. Ha. Tjeri sa të kënaqesh ti. Se me vullnet e bën. A kurse kur e obligon, thot ai t'ja bëj çefin babës, t'ja bëj çefin nonës, a kupton? Për këtë arsye mos e obligof fëmijën tënd një për një post apo për një punë apo për diçka që ai nuk e don. Nuk i shkon për çefi. Lenja atij çka i shkon për çefi, se bizni lajt ala, vetëm se ka me të gëzu pas sa viteve. Këto ishin dysa hake, normal në pika të shkurta. Dhe kjo nëse bëhet e dita dhe edukon fëmijën në këtë formë, atëherë të jetë e tretë për më ndërtu familja dhe ajo është respekti i prindve. Nëse bashorti dhe bashortja, haket nuk ja hanë njëri tjetrit, dhe këto edukojnë fëmijën si duhet, atëherë prej timve lindën një respekt i jashtëzakonshëm për prej fëmijëve ndaj prindrive. Për këtë Allah subhanahu wa ta'ala thot, o wasajna l'insana bi walidehi ihsana. Ne e kina porosit njëriun që të sjellet mirë me prindrit e ti. Ama nuk ka mundësi nëse nuk e edukon.
Kjo, që e cekëm ma herët, nëse nuk ja bën fëmijës tanë këto hake, s'ka mundësi ai fëmijë të dole pastaj me edhe me e ukon i sjellshëm me prindrin e vet dhe me qiu fjalët e Allahut subhanahu wa taala në vet. Për këtë Allah subhanahu wa taala thot fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā. Mos i thuaj of atyre, mos i ofendo ato, mos i rando ato, wa qul lahumā qawlan karīmā. Thuaj atyre fjalë të mira, fjalë të bukura, fjalë të ndershme. Kjo është vëllai të ndershëm. E, si ndërtohet kjo, e para e ndërtuam vetën tonë, pastaj e ndërtuam familjen tonë, kur të arrim këtu, atër bën një familje e lidhshme dhe e fuqishme ndërmes veti. Buri me gruan, fëmijët me prindrit, dhe bëhet shumë e fuqishme. Çdo frim që e frin, ato shkojnë brapa, shkojnë bashkë. Thinë në gjatë, në majtë, dhe çdo fuqi që të vjen, ato qëndrojnë, pse? Se është tërkanë që i fuqishëm. Ashtë tërkanë që i fuqishëm. Kur të arrim këtë, atëherë na jetë vlezë të ndershëm etapa e tretë, e cila, thamë që ka arë prej mrekullive legislative të Kur'anit, është ndërtimi i shoqërisë. Atëherë vjen ndërtimi i shoqërisë. Ska mundësi ne fona për ndërtimin e shoqërisë, buri gruaja katastrofë ndërmes veti, ska në respekt. Fona për ndërtimin e shoqërisë, fëmijët i kemi shlua lirë. Fona për ndërtimin e shoqërisë, babës dhe në, po, mbush ma me nonën juj, që e to qesh ma, që me babën se musafir, se pa dalë, unë që është muotra. A nuk është shumë halli juan momentalisht në për familje, atër si do të ndërto shëqërin, etapa atër që do të flasë në javën e tretë, është ollës të ndërshëm, ndërtimi shëqërin, si ndërto shëqëria, e para është qeverisja islame. E dyta është Lesë të ndërshëm, qeverisja islame bëhet. Me çka bëhet? Konsultimi, me gjithë shura që i thonë, me gjiku, me ligjin Allah, subhanahu wa taala, me pas drejtësi dhe me i rujt pesendet të cilët në ka ardhë islami për këto me i rujt. Është nesi, shpirti, dini, nderi, pasuria dhe mendja. Këto ka ardhë, dhe thotë me i rujt këto pesende. Nëse nuk ruan këto, prite se vjen shkatrimi dhe këto janë Këto gjërat janë që cilët dhe të flasë në bidhë një lejtë ala në javën e arshme, si t'jemi gjallë, dhe të thotë që si duhet të ndërtohet një shoqëri, si duhet me qenë një shoqëri, edhe kjo shoqëri nëse donë, si është e sukseshme, këto pikat janë të cilët dhe të flasë në bidhë një lejtë ala, javën e kaluëm, lusë Allah subhanu e ta'ala, që Allahot në ebë sukses dhe bërqet, edhe pse zgatë mëson dhe po thash që ta mshina këtem, mës në jese për javën, Tjetër, lusëm Allah subhanu të la që Allah të na e për bereqet, lusëm Allah subhanu të la që Allah të na bëje bashar të cilët nuk jam hakin një tjetrit, të bëhemi të drejt me fëmin tanë dhe të edukojmë si, ashtu si lip Kurani dhe sunjeti fëmin tanë, që ato nesër të banë që të në nderojnë njeve, lusëm Allah subhanu të la që Allahu të na e falë më kate tona dhe të na bashkon gjithë dhe në gjennë të lëfirdoz, aty ku këna qullu është prej Allahut, ku kemi gabu është prej me dhe prej shejtanit, Allahu ju nderof për kohën dhe mundin dhe sakrificën që e bojni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu Allah.